Rikthehemi sërish në studio e në këtë bisedë të fundit për ditën e sotme, do t'i dedikohemi qenieve më të dashura, të cilat ne preferojmë që t'i mbajmë në shtëpi e pas bëhen pjesë të familjes edhe bëhen pjesë e jona në mënyrë të jashtëzakonshme, por kujdes, ato duan një kujdes specifik, gjithmonë Stina e Verës kërkon kujdes, siç ne kërkojmë kujdesin për vete, përpos dashurisë madhe që duhet t'i japim dhe kurrë mos t'i lëmë vetëm. Kafshët shtëpiake duan edhe kujdesin specifik, sigurisht në stin të ndryshme. Për këtë do të flasim sot, unë kam derin dhe kënaqësin që të kemë në studio mjekën veterinere Bruna Mazari, mirë se vjen, kënaqësi që jeni këtu. Është më specifike stina e verës për kujdesin që duhet të tregohen për kafshët, apo në çdo stin kujdesi duhet të jetë njësoj? Faktikisht, kujdesi për kafshët tona shtëpiake, të qenë dhe macet në këtë rast, duhet të jetë gjithë kohës konstant. Do të thonë, ne në momentin që i mbajmë në shtëpi, duhet kujdesim për to gjithë kohës. Por ama në këtë periudhë ka disa probleme më specifike, një ndër to mund të përmendim alergjitë e stinës, gjë që është shumë problem dhe tek njerëzit tashmë. Dhe te kafshët ka alergji të ndryshme, alergji ndaj poleme të luleve, ndaj plurave, ka raste shumë të ralla ndaj diellit. Por pa përmendur, nuk duhet lënë pa përmendur edhe alergjitë ushqimore, gjë që është shumë problem në kohët e sotme, duke qenë se pjesa më e madhe e vendit tonë mendon që të ushqyret me ushqim shpijesh më i përshtatshëm, por tashmë me ndihmën e veterinerit, me këshillat që ne japim, njerëzit kanë filluar të ndryshojnë mënyrën e të ushqyerit. Dhe tashmë të ushqyerit ka kaluar në ushqim të thatë, gjë që e ndihmon shumë dhe këtë alergji ushqimore të menjanohet. Kuptohet që në raste që ne diagnostikojmë ose e shikojmë që kafsha jo në momentin që kundrejt disa luleve reagon me të shtima, me sekrecione nga hundët, kruarje, në rastet shumë të rënda mund të shfaqen edhe lezione në lëkurë disa puçra, me njëherë ne duhet të drejtojmë të veterineri i cili më pas dhe t'japi mjekimin për kafshën. Trajtimi i këtyre i alergjisë, flasim për alergjinë me qënë se ju përmëndët këtë gjënë, si bëhet? Fillimisht, në momentin që kafsha vjen në klinik dhe pronari paraqet disa shenja ose na shpjegone që kafsha jon në momente caktuar ka shfaqur këto shenja, me njëherë mjeku veterinari shkon mendja tek alergjit, kuptohet që për këtë duhet bëhet testi alergjis, gjë që bëhet si tek njerëzit, për të përcaktuar alergjenin për kafës që ja shkakton këtë alergji. Në momentin që përcaktohet alergjia, dhe më shkaku kush e jep të alergji, pasaj mjeku procedon më tej me preparatet të ndryshme, antihistaminike, të cilat frenojnë këto alergji. Çfarë shenja është ka një kafsh? Qofshin qenë apo macet, apo ndahen këto dy lloje kafshë? Janë të njëjtat shenja? E njëjta gjë. Dhe kur duhet alarmohemi? Si ta kuptojmë që ka një problem që nuk shkon me alergjit? Nëse flasim për alergjitë ushqimore, më njëherë kafsha jonë sapo han diçka e cila mund t'japi alergji, me njëherë mund t'ketë kruarje, të vjela, dhe me njëherë mendja i shkon tek alergjitë ushqimore. Pastaj në rastet e alergjive nga lulet, polemet e tjerë, shikojmë që me njëherë sa herë nxjerrim kafshën tonë për jashta, me njëherë ajo fillon reagon. Kjo të regon që pikërisht aji është shkaku i cili ja shkakton këtë gjë. Kuptohet që në këtë rast e vetmja mundësi është evitimja sezone, ku ne shikojmë që kafsha jo reagon. Kurse kur flasim për alergjitë ushqimore, kuptohet që kryesisht produktet shtazore janë ato që japin probleme më të mëdha, duke u nisur nga mishi, qumshti, veza. Pra të gjitha këto në përgjithësi japin alergji ushqimore. Tashmë zgjidhja është shumë e mirë, ushqimet komerciale, ushqimet e thata, janë të gjitha të balancuara, ka ushqime specifike për individ që janë alergjik, kështu që është zgjidhja më e mirë të jemi pak kujdesëm të mënyrat e ushqyerit. Dhe alergjia është vetëm po themi problem, mi rëndom në këtë periudhë, apo mund të hasemi dhe me probleme? Problemet të tjera janë parazitët e jashtëm, gjë që ato ekzistojnë gjithë kohës,
edhe gjatë dimrit, po gjatë verës ngarkesa është pak më e madhe. Pra duke qenë temperaturat e larta, parazitët shtohen në numër, bëhet, domethënë, aktivizohen më shumë dhe për këtë arsye antiparazitarët duhen përdorur më shpesh, më rregullisht. Gjë që ne duhet ta bëjmë gjatë dimrit, por në këtë periudhë duhet pak më kujdes. Duke i përdorur rregullisht antiparazitarët nuk do kemi më probleme, kafsha jonë nuk do preket nga parazitët, kuptohet që edhe nuk do kemi smundje të ndryshme të cilat transmetohen nga këto parazitë. Sigurisht që përshimin edhe nga video mbulimi që regjia na mundsoi, trajtimet që kafshës patjetër duhet i bëhen, ndoshta ne në Shqipëri kemi mungesën e informacionit, që nga larja e dhëmbëve apo proceset të tjera të cilat duhet bërë. E sheh që ekziston sot kjo kulturë tek ata individ që e posedojnë një kafshë shtëpiake për të kujdesur në detaj për të, dhe jo vetëm kur ka shenja të smundjeve të ndryshme? Ka filluar, njerëzit kanë filluar të marrin më shumë informacion, shpeshherë na bëjnë pyetje nga më të ndryshmet në klinikë, por që kanë shumë dëshirë të marrin sa më shumë informacion, kujdesin, domethënë ka ardhur duke ushtuar kujdesin ndaj kafshëve, si ndaj qenëve gjatë dhe maseve. Madje larja e dhëmbëve është shumë e rëndësishme. Madje është shtuar një lëndë e re në mjekësinë veterinare, dentisteria, është lëndë e re. Dhe shumë e rëndësishme, merret vetëm me pjesën e problemeve të gojës. Kështu që është shumë e rëndësishme larja. Pra, një larje për ditë e dhëmbëve. Duhet larë për ditë, për ditë, siç lajmë tek ne. Ekzistojnë disa fuça specifike të një masie të vogël, pra që është në moshën të vogël, mund të fillohet me një fuç ka pak a shumë masin e gishtit dhe që të mësohet me praninë e saj. Dhe pastaj kalojmë të fuçet pak më të mëdhaja. Edhe pastat janë pak specifike për kafshët e vogla, ndryshe nga ato të njerëzve, kanë një sasi më të vogël flori se sa ajo jona. Kështu që larja e dhëmbëve është shumë e rëndësishme. Por më kryesorja është dieta. Pra me një dietë të kujdesshme ne arrim që të kemi edhe një higjienë shumë të mirë të gojës. Dhe sigurisht që kujdesi duhet jetë maksimal. Ushqimi, ashtu sikurse për njeriu edhe për kafshën, është një gjë shumë e rëndësishme. Në bazë të ushqimit varet edhe shëndeti i tij, apo jo? Kështu që duhet kemi kujdesin maksimal në gjërat që i japim. Juve përmendët pak më parë dhe faktin që ne gjithmonë më tepër mendojmë që duke ngrënë vetë dhe duke ngrënë edhe kafsha e shtëpis tonë të njëjtin ushqim me ne, do të haj shëndetshëm. Sigurisht që juve that kjo nuk mund të jetë vërtet korrekt, a? Apo jo? Përse, çfarë ndodh? Kryesisht tek ushqimi i gatuar në shtëpitë tona, siç e dim, baza kryesore është mishi, pra proteinat e tepërta. Proteinat e tepërta gjithmonë janë shumë problem. Janë problem sepse në sasi shumë të madhe duke u konsumuar vazhdimisht për ditë, ato mund të shkaktojnë prishjen e dhëmbëve, pra formimin e gurzave, gjë që ndodhet tek njerëzit. Mund të kemi probleme me mëlçinë, gjë ciroza e mëlçisë, e cila në raste shumë të rënda, kur dëmtohet në mënyrë të paktyeshme, kjo gjë ndodhet tek njerëzit. Mund të shkaktojnë në formimin e gurve, në veshka, në shitjen urinare. Pra, për të evituar të gjitha këto, duhet ta ushqim shëndetshëm. Gjë që duhet ta bëjmë dhe njerëzit. Me ushqimet e tyre specifike? Tani baza e ushqimeve, madje edhe tek ushqimet e thata, baza është bimore. Pra, brenda tyre ka zarzavate, perime, vajpeshku. Pra, nuk është më ajo ideja që qeni dhe macja janë mish ngrënës. Tashmë ato konsiderojnë gjithçka ngrënës. Kështu që dhe kujdesi duhet jetë maksimal. Do t'i këshilloje që të heqim dorë nga ushqimi i shtëpisë për të shkuar drejt ushqimeve specifike të tyre, të cilat blien enkas për kafshët? Po, unë do thoja që ushqimet e thata kanë tabelat ushqimore. Pra, është gjithçka e balancuar, proteinat, karbohidratet, yndyrnat. Pra, aty janë gjithçka me masën e duhur, me sasinë e duhur. Pra, aty ka gjithçka që kafshës tonë i nevojitet. Me anë të ushqimit të shtëpisë ne nuk arrim dot t'ia plotësojmë gjitha këto nevoja që ato kanë. Kështu që për këtë arsye, unë mendoj që është zgjidhja më mirë. Jo unë, po të gjithë mjekët veterinarë mendojnë këtë gjë. Megjithatë, dëshira për të pasur një kafshë në shtëpi sa vjen e rritet tek shqiptarët. Ne shohim edhe në rrugët e Tiranës familje të tëra që përpos tyre kanë edhe një kafshë me vete. Sa e vështirë është që ta mbash sot një kafshë në shtëpi dhe të kujdesesh në detajet, sepse është një qenie humane e cila sigurisht që kërkon vëmendje apo jo?
Gjë e parë, kur mendojmë të marrim një qenë dhe një mace, duhet të mendojmë realisht a kemi ne hapësirën e duhur për ta mbajtur. Flas tu kur mendojmë të marrim një qenë, pasi një mace është disi më e lehtë për ta mbajtur, nuk kërkon shumë hapësirë të madhe, nuk kërkon shumë kohë ndryshe nga qeni. Pra kur vendosim të marrim një qenë, realisht duhet të mendojmë a kemi hapësirën e duhur dhe a kemi kohën e duhur ne për të marrë me të. Që do thotë që të pak të një orë në ditë ne duhet t'ja kushtojmë qenit, të marrim, të nxjerrim, të lozim e të... Pra duhet menduar mirë, sepse shpeshherë njerëzit i duan, i marrin dhe pastaj shumë shpet mërziten ose nuk e kanë atë kohën e duhur për t'ju kushtuar. Dhe kjo gjë ndikon te kafsha, pasi duke mos i kushtuar atë kohën e duhur që ato kërkojnë, ka ndryshime të sjelljes, bëjnë veprime të cilat njerëzit bezdisen, reagojnë, kanë mënyrën e tyre të reaguarit. Kështu që duhet ta mendojmë mirë këtë pjesë para se të vendosim të marrim një qenë dhe një mace. Sepse duan edhe impenjim, nëse ne do të mungonim në shtëpi, do të ishte një tmerr i vërtet nëse një kafshë ta lënim vetëm, apo jo. Ky është një tjetër problem shumë i madh, i cili reflekton edhe në natyrën e tij, doktoresh. Po, madje ne shpeshherë themi kur nuk ke kohë të kujdesesh ose t'i bësh shoqëri kafshës që ke, merr një tjetër. Është një zgjidhje tjetër alternative, por që realisht duhet të menduar shumë mirë. Sidomos qenë mund të bëjmë disa veprime, mund të dëmtojmë pjesë të ndryshme të shtëpisë, bëhen pak më agresiv, përkëdhelen shumë, domethënë sepse janë dy ekstreme, ose përkëdhelen shumë, gjë që ndryshon karakterin e tyre, ato bëhen të padigjushëm, bëjnë sjellje të ndryshme, ose në rastin kur ne nuk kujdesemi fare, dhe përsëri kemi sjellje shumë të ndryshme, agresive, nuk dëgjojnë, bëjnë dëme të ndryshme në shtëpi. Pra, realisht ne duhet ta mendojmë mirë këtë pjesë. Dhe kujdesi mjekësor është shumë e rëndësishme, apo jo? Ashtu sikur se njerëzit duhet patjetër të shkojnë, e mira do të ishte dy herë në vit tek mjeku i përgjithshëm për të marrë konsulencën e duhur dhe për të bërë analizat. Kujdesi për kafshën si duhet jetë? Në momentin që ne marrim një qenë ose një mace, bëhet fjalë një moshë më vogël, nëse marrim një muaj, një muaj e gjysmë, atëherë fillon skema e vaksinimit. Bëhet vaksina e parë për smundjet virusale për kafshët që ato kanë brenda. Jepen mjekime për parazitët e brendshëm dhe për parazitët e jashtëm. Vitin e parë, skema vaksinimit shkon 4 deri në 5 vaksina me diferencë 3 javësh. Pra, gjatë kësaj periudhe, pronari do paraqitet në datën e caktuar të vaksinës që mjeku i vendos tek libreza për kafshë. Kuptohet, kur mbaron skema e vaksinimit, rallohet disia i kontrolli, pra disi më rall. Vetëm në momentin që ne shikojmë ndonjë problem te kafsha jon, mund ta çojmë tek veterineri. Pastaj vaksinat përsëriten çdo vit. Pra çdo vit ne duhet paraqitemi për vaksinat për kafshë. Por që kuptohet që trajtimet për parazitët e jashtëm duhen bërë rregullisht dhe ato të brendshme. Pra, çdo 3-4 muaj duhen dhënë preparate të ndryshme. Pastaj për problemet ndryshme të cilat mund të sigurisht do të vinë tek juve dhe do të kërkojnë ndihmën e duhur. Dhe një këshill të fundit për gjithë ata të cilët kanë një kafshë apo duan ta marrin një kafshë, cila do të ishte? Do të thoja që personat që vendosin të marrin një qenë dhe një mace në këtë rast, duhet mendohen mirë. Duhet mendohen mirë nëse kanë kohën e duhur. Nëse munden t'i mbajnë në hapësirën që ato kanë në shtëpi, pra duhet ta mendojnë pak mirë. Duhet menduar mirë, nuk është aq kollaj, jo, sepse më pas edhe ka edhe shumë njerëz të cilët bëhen pishmane dhe i braktisin në rrugë, kjo që është një gjë shumë e dhimbshme dhe e tmeshme për një kafshë. Doktoresh, unë ju falenderoj që ishit me mua sot. Të dashur miq, kështu përfundojmë edhe transmetimin e ditës së sotme. Ju uroj një ditë të mbarë, sërish nesër në orën 8.